5 shatërvanet në sheshin 100 hapa drejt Europës, kthehen në mbledhjen Beturina, zhvetën 2 prej tyre, arrin të jenë në gjendje të mirë nga kujdesi subjekteve private që operojnë në këtë shesh. Një shesh I cili bën së bashku qytetar pa dallim moshe, ku dhjetra biznese që operojnë përgjatë tij janë të detyruar të përballen me të ashtu quajtur shatërvane. Pasi prej shumë kohësh nuk kryejnë asnjë funksion, por ekzistojnë vetëm për mbledhjen beturinash dhe grumbullim uji, ku era e keqe është shumë dominuese. Drejtoria e mirëmbajtjes së punëve publike është ajo e cila duhet të kthejë vëmendje në këtë shesh madhështor, por një gjë e tillë nuk ndodh. Këto shatërvane janë dëmtuar dhe janë kthyer në një panoramë të shëmtuar. Pronarët e bizneseve janë shprehur jashtëkamrave se këto shatërvane po sillin dëme për biznesin e tyre, pasi tavolinat e shërbimit janë ngjitur me këto shatërvane dhe klientët duke parë situatën zhvendosen për në ambientet të tjera. Funksionit tyre kanë dalur dhe nuk do të vijë në funksion asnjëherë.